Përshëndetje, unë jam Sipur Abitri dhe bashkë do t'jemi në Breaking News, do t'anisim të hapësirë informative me zhvillimet kryesore. Një gjykatë federale e apelit në SBA ka pezulluar ligjin e diskutueshëm të imigracionit të Teksasit, një nga ligjet më të ashpra të këtij lloji të miratuar nga një shtet amerikan në kohët moderne. Vendimi erdhi vetëm disa orë pasi gjykata e lartë lejoi që masat hynte në fushi në pritje të një apeli. Ligji u lejon autoriteteve teksane të dëbojnë emigrantë që kanë hyrë në rrugë të palishme në SBA. Teksasi nuk mund të arrestoj dhe të dënoj emigrantët e palishëm që hyjnë nga shtetet e bashkuarat Amerikës. Një gjykatë federale apelit ka lëshuar urdhër që e ndalon Teksasin të zbatoj ligjin e ri. Vendimi apelit vjen disa orë pasi gjykata supreme i hapi rrugë Teksasit të zbatoj ligjin i njohur si SB4. Më herët të martën, gjykata supreme kishte lejuar Teksasin të arrestoj dhe burgosi emigrantët si pjesë e ligjit të ri të ashpër të imigracionit të shtetit. Ligji i njohur si SB4 do të lejonte policinë lokale dhe shtetërore të arrestojë dhe ndjek penalisht dyshuarit për kalim palishëm të kufirit meksikan. Urdhri i gjykatës supreme hodhi poshtë kërkesën urgjente nga administrata Biden, e cila thotë se ligji është skele e qartë e autoritetit federal që do të shkaktonte kaos. Gjykata e lartë nuk e saktoi nëse ligji është kushtetues dhe masa u dërguar gjykatës apeli që ndaloi zbatimin e tij. SB4 u jep oficerëve të policisë lokale dhe të shtetit mundësim për të ndaluar dhe arrestuar kudo që dyshohet se ka kaluar kufirin ilegalisht. Mirpo ata do të ndalohen të hyjnë në shkolla, objektet kujdesi shëndetësor dhe vendeve të kultit. Dënimet do të jenë gato me gjoba $2000 deri në dënimet me burg. Për ata që hyjnë ilegalisht përsëri në Teksas, dënimet mund shkojnë deri në 20 vite burgim, në varësi të historisë kriminale të një personi. Pas rikthimit të paqes në parlament, shumica rikthe në tavolinën politike votimin e amnistisë penale. Majoranca tashmë mund të garisë votat e rithemelimit për plotësuar shumicën e cilësuar që do të miratonte këtë ligj pa pasur nevojë për votat e Bashës. Por kryeministri Rama tha se amnistia penale duhet votohet nga të gjithë deputetët pa dallim partiak. Pas rikthimit të paqes në kuvent, kryeministri Edi Rama beson se i ka votat e nevojshme dhe për të kaluar amnistin penale në parlament. Amnistia është në tryezën e kuvendit dhe atë besoj unë dhe votojnë që gjithë, sepse nuk kanë ku shkojnë pa e votuar, e kuptonë, sepse nuk është puna se do votojnë për Partinë Socialiste, po do votojnë për një akt që historikisht parlamenti e ka bërë pa ndarje partijake, sepse është një akt që siç bëjnë gjitha vendet e civilizuara, krijon mundësi që shteti të ushtrojë edhe detyrimin kushtetues të lehtësimit të barrës së dënimit për gjitha njerëz që meritojnë që të shfrytëzojnë këtë detyrim. Kryeministri Edi Rama ju përgjigj interesit të gazetarëve dhe për propozimin e dhëndrit të ish-presidentit amerikan Donald Trump për të ndërtuar në Sazan një resort luksoz. Ne nuk zgjedhim persona, ne në bazë të legislacionit shqiptar i referohemi ofertave dhe i referohemi propozimeve që na bëhen. Transformimi i Sazanit në një gjevahir të kurorës sa artë të turizmit mesdhetar është një ambicie e kahershme, për hirtë vërtetës e kanë pasur edhe qeverit dhe parardhës të mit, nuk është bërë ende realitet. Më parë ka qenë komplete pa imaginushme që të afroheshin investitorë serios në Shqipëri për të zhvilluar turizmin. Aplikimi është bërë në Agjencinë e Investimeve të Huaja dhe sipas kryeministrit do të miratohet pas shqyrtimit, nëse zhvillimi është në ekuilibër me natyrën. Sot ne kemi në tavolin një ofertë fantastike. Flasim për një aplikim të cilin ne do ta shqyrtojmë në një proces sipas ligjit dhe mbi të cilin ne do të negociojmë pjesëmarrjen e shtetit në atë investim. Kryeministri Rama pati një përgjigje edhe për kritikët për investime në portin e Durrësit. Jemi në kushtet kur shqiptarët janë pjesë e investimit në portin e Durrësit, për shembull, sepse aty përmes shtetit që është aksioner në atë zhvillim,
nuk është bërë asnjë falje, sepse porti ka qenë, është dhe mbetet i Shqipërisë dhe i shqiptarëve. Kryeministri bëri këto deklarata pas takimit me drejtuesit politik të Qarqeve, me të cilët diskutoi për objektivin e vendosur në Asamblen Kombëtare të Partisë Socialiste, sigurimin e 50.000 antarëve deri në muajin qershor. Shëbat ose SPAC po sjell ndryshimin në Shqipëri. Ndihmës sekretari amerikan i shtetit Todd Robinson gjatë një takimi me prokuror të SPAC, ku kërkoi të vazhdojnë dhe të mos dorëzohen në luftën ndaj korrupsionit dhe krimit. Robinson ka zhvilluar takime edhe me kryeministrin Edi Rama dhe ministrin e drejtësisë Ulsi Manja. Zyrtari i lartë amerikan konfirmoi vazhdimin e mbështetjes amerikane për reformën në drejtësi. Ndihmës sekretari për Byron Ndërkombëtare të Narkotikëve dhe Çështjeve të Zbatimit të Ligjit Todd Robinson e ka nisur vizitën e tij dy ditore në Tiranë me drejtues të institucioneve të drejtësisë. Mëngjesin e të martës, Robinson zhvilloi një takim me kreun e SPAC Altin Dumani dhe kreun e Byros Kombëtare të Hetimit Aida Ajnaj. Po ashtu ai takoi gjyqtar, prokuror hetues dhe drejtues të agjencive ligjzbatuese duke ju përsjell edhe disa mesazhe. Dhe unduar që të gjithë ju të dini se unë dhe kolegët e mi në Washington e njohim punën tuaj të palodhur, por si çdo punë tjetër e vështirë për forcimin e demokracisë dhe rritjen e llogaridhënies, është një rrugë e gjatë dhe e vështirë. Dhe unë do t'ju nxisja e para të dini se po sillni ndryshimin dhe e dyta të mos dorëzoheni, të vazhdoni. Ne do të mbështetemi te ju si partner në luftën kundër krimit ndërkombëtar dhe korrupsionit në Ballkanin Perëndimor, por më e rëndësishme e qytetarët e zakonshëm shqiptar besojnë te ju. Gjatë pasdites, Robinson u takua edhe me kryeministrin Rama dhe ministrin e drejtësisë Ulsi Manja, takime në të cilat u nënvizua bashkëpunimi i fortë mes Shteteve të Bashkuara dhe Shqipërisë si dhe mbështetja amerikane për reformën në drejtësi. Fokusi i kësaj vizite ishte pikërisht të përcillej mesazhi se Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbështesin punën e Shqipërisë për forcimin e sundimit të ligjit, luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, si edhe ndërtimi i institucioneve të forta. Pas Tiranës, ndalesa e radhës në 20 dhe 22 mars për Robinson do të jetë Prishtina. Ish ministri i ekonomisë dhe deputeti socialist Nasip Naço u thirr në SPAC për aferën Çezdia. Ish ministri i ekonomisë, tregtisë dhe energjetikës gjatë periudhës të viteve 2011-2012 tha se ai kishte vepruar në të mirë të interesit publik. Ish ministri i ekonomisë, tregtisë dhe energjetikës Nasip Naço u paraqit këtë të martë në prokurinë e posaçme, ku qëndroi për më shumë se 1 orë 30 minuta. Duke dhënë sqarime në lidhje me dosjen Çezdia. Naço u pyet nga prokurorët për periudhën kohore nga viti 2011 deri në 2012, kohën në të cilën ai ka mbajtur postin e ministrit të ekonomisë dhe sipas tij ka vepruar në zbatim të ligjit dhe në të mirë të interesit publik. Ka ndryshuar ligjin për energjinë elektrike, duke nxjerrë jashtë sistemit të energjisë elektrike disa kompani të mëdha në atë kohë që kishin gati 20% të tregut të Çezit dhe kjo kompani kishte më të lehtë të faturonte dhe të komunikonte me ta sa me qytetarë për të bërë investime në shtëpi. Ky fakt i përseu buxhetin shtetit rreth 40 milion euro në atë kohë. Miratimi i ligjit dhe qëndrimi im në interesin publik ka folur për gjithçka në atë kohë. Këto ishin dhe deklarimet që dhash në lidhje me këtë çështje. Dosja Çezdia po hetohet nga prokuria posaçme prej vitit 2019. Për të njëjtën çështje, është pyetur 2 herë në SPAC edhe ish presidenti Ilir Meta, si dhe disa ish zyrtarë të tjerë të kohës. Ish zyrtarja e Ministrisë së Ekonomisë Alda Klosi, në banesën e së cilës u deklarua vjedhja e 500.000 eurove, u dënua me 20 muaj burg. Rozeta Dobi, pastruese që mori parat, u dënua me 4 vite 8 muaj burg, ndërsa për djalin e saj, gjykata vendosi 3 vite e 4 muaj. Në Nebiru u dënuan për vjedhje, ndërsa Klosi vetëm për fshehje pasurie dhe pohetohet për pastrim parash. Gjykata e Tiranës dënoi me 2 vite 6 muaj burg ish zyrtaren e financave Alda Klosi, që u gjet fajtore për mosdeklarim dhe fshehje të pasurisë. Megjithatë, ish zyrtarja do të përfitojë nga gjykimi i shkurtuar uljen e 1/3 së dënimit, çka do të thotë se do të vuajë vetëm 20 muaj burg. Alda Klosi u arrestua me 3 shkurt 2023 dhe sipas për llogaritjeve, asaj kanë mbetur edhe disa javë për të vuajtur në qeli para se të lirohet. Për sanitaren Rozeta Dobi, prokuroria kërkoi dënime 6 vite heqje lirie, por gjykata arriti margjin e dënimit, duke dhënë 7 vite heqje lirie, ndërsa për të birin Javierin 5 vite. Të dy përfitojnë nga gjykimi i shkurtuar,
duke ulur dënimet përkatësishme 4 vite 8 muaj burg, ndërsa i biri do të vuaj dënim 3 vite 4 muaj burg. Nënë e biru shpallën fajtor për vjedhje me pasojat të rënda. Në dhjetor të vitit 2022 në banesën e tyre, policia gjeti rreth 500.000 euro, para të cilat më pas rezultuan se ishin marrë tek banesa Alda Klosit. Para togave të zeza, Rozeta Dobi kërkoj falje për veprimet e saj, dërsa u shpres se parat ja kishtë dhënë për timbajtur vet Alda Klosi, e cila donë dhe të fajson të ish bashkëshortin. Dërsa ish zyrtarja i ka qëndruar alibis së par, se parat janë vjedhu nga Rozeta Dobi. Alda Klosi u shpal fajtore dhe u dënua për mos deklarim dhe fshehje të pasuris. Prokuroria e Tiranës, pak javë më par kërkoj pushtimin e çështjes për Alda Klosin për akuzën e pastrimit të parave, por gjykata nuk e ka pranuar, duke kthyer dosjen për plotësim hetimesh dhe duke i lënë prokurorisë 3 muaj kohë. Gjykata e apelit të përgjithshëm ka hedhur shortin për saktimin e trupës që do të vendosë se kush do të drejtojë dhe mbajë përfundimisht vulën e Partisë Demokratike. Shorti elektronik përzgjodhi relatorët të çështjes gjyqtare Nalma Ahmeti dhe dy anëtarët Ili Babezati dhe Elona Toro. Kjo trup pritet përcaktoj edhe datën se kur do të rinisë gjykimi një betejë të nisur që për vitin 2021 gjykata e Tiranës që më pas përfundoi deri në shkallën më të lartë të vendimarrjes. Apeli do të shprehet për vendimin e gjyqtarit Agron Zhukri, që njohë Sali Berishën kryetar dhe nëse rrëzohet ky vendim atëherë kryetari i PD-s mbetet Lulzim Basha. Në 3 mars të vitit kaluar, gjykata e apelit prishi vendimin e Zhukrit dhe urdhëroi nisjen e gjykimit në shkallë të parë me një tjetër trup gjykues. Por këtë vendim e çoi në gjykatë e lartë grupi i rithemelimit dhe më pas gjykata e lartë vendosi që dosja të shkojë sërish në apel, por me një tjetër trup gjykuese. Themi sërish drejt për së drejti me breaking news, vijojmë ndërkohë me informacionet. Një polici i qarkullimit rrugor mbeti i lënduar mbrëm pasi u godit nga një automjet në qendër të qytetit të Durrësit. Efektivi i policisë rrugore ndodhej në detyrë duke kontrolluar trafikun. Pas përplasjes nga një automjet, punojësi i policisë Gentian Haxholli është transportuar për në spitalin e qytetit dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën, ndërsa drejtuesi i mjetit që shkaktoi aksidentin është shoqëruar për në komisariatin e Durrësit. Ecim me të tjera zhvillime, ura e madhe e Kuksit mbi Drin ka përfunduar. Një investim i Kastrati Grupi, cili menaxhon rrugën e Kombit, konstruksioni gjigant metalik është vendosur në vendin e duhur ku lidh dy brigje. Ura është pjesë e një aksi të rëndësishëm nga Kosova në Tiranë. Ura e re mbi lumin Drin në Kukës ka marrë tashmë formën e saj. Pjesa më e madhe e konstruksionit prej çeliku është vendosur dhe ura ka bashkuar brigjet e Drinit. Përveç se pritet të jap një zgjidhje përfundimtare e trafikut kryesisht gjatë sezonit të verës, ura konsiderohet gjithashtu si një vepër arti për strukturën e saj të veçantë inxhinierike. Punimet janë në fazën e fundit. Në ditën e vijim konstruksioni do të ulet në nivelin e rrugës. Jemi në fazën e zhvendosjes përfundimtare të urës dhe të pozicionimit përfundimtar. Inxhinieri Feti Gjici, i cili ndjek çdo ditë punimet, tregon se operacioni për vendosjen e strukturës për çeliku mbi lum ka qenë i vështirë. Ka qenë i veçantë, pasi spostimi i urës është bën mbi bazën e dy platformave lundruese. Lloji çeliku të përdorur e bën atë një vepër të veçantë inxhinierike. Është një çelik special i markës amerikane, i prodhuar kohët e fundit, dhe thuj se në të gjithë urat dhe konstruksionet përdoret ky lloj materiali. Kjo urë e zgjidh përfundimisht, sepse ka një gjerësi prej 23.5 metër, është me 4 korsi, pra 2 vajtje 2 ardhje, me trotuar dhe me të gjithë elementët përbërës. Ura për çeliku është vepra e dytë më rëndësishme e rrugës së Kombit pas tunelit të Kalimashit. Ura e re që zëvendëson urën e vjetë të Kuksit i jep gjithashtu qytetit një imazh të ri. Kjo vepër është projektuar nga inxhinieri italian Giorgio Rizzo. Ura ka një gjatësi totale rreth 310 metër, ndërsa harku i saj është 270 metër. Gjatësia e urës është 56 metër dhe peshon rreth 5000 tonë. Ajo konsiderohet si më e madhe në rajon për tipologjinë e saj.
Subjektet prodhuese të bukës nuk do të kenë ndryshim çmimit të energjisë. Ato do të vazhdojnë të paguajnë me 7.6 lek për kilovatorë, ndërsa për subjektet që ofrojnë veç bukës edhe pasticeri apo bar kafe, çmimi i energjisë do të rritet përkatësisht në vlerat 9.5 dhe 12 lek për kilovatorë. Subjektet që operojnë si furra dhe e prodhojnë vetëm bukë do të paguajnë të njëjtin çmim prej 7.6 lek kilovatorë për energjinë elektrike. Zëvendës kryeministri, njëherë është ministra e infrastrukturës Belinda Balluku, sqaroi për ABC-n se ndryshim do të ketë vetëm për ato furra që ofrojnë edhe shërbimin e pasticerive apo të bar kafeve. Të gjitha ato biznese të cilat prodhojnë vetëm bukë do të trajtohen me të njëjtin çmim, pra me 7.6 lek për kilovator, një çmim preferencial hyj i vendosur. Ndërkohë, të gjitha furrat e bukës të cilat tregtojnë edhe produkte pasticerie, pra kanë të integruar pasticerin, ato do të trajtohen me çmimin 9.5 lek, ndërkohë që furrat e bukës të cilat janë tashmë dhe pasticeri edhe kafe bar, do të trajtohen me 12 lek. Sipas zëvendës kryeministres, vendimi i cili pritet të nisë zbatimin së shpejti, ishte i domosdoshëm për të krijuar barazi në treg për bizneset. Kemi edhe krijimin e një barazie në treg. Pra çfarë ndodh me gjitha ato bar kafe, të cilat nuk janë furra buke dhe janë thjesht bar kafe? Pra ato paguajnë një çmim tjetër, më të lartë, ndërkohë vetëm sepse aty ka edhe një pjesë, le të themi, të njësisë tregtare e cila prodhon bukë. Ky biznes përfiton të çmimet të tjera, duke krijuar kështu një konkurrencë të pabarabartë me subjektin e bar kafes si ska furrën e bukës. Furrat e bukës konsumojnë në rreth 66 milion kilovatorë energji në vit, ose e përkthyer në faturim rreth 500 milion lek. Komisioni Parlamentar i Ekonomisë miratoi buxhetin e ndryshuar të këtij viti dhe pritet që të enten drafti të kalojë në seancë plenare. Buxheti u rrit me 11 miliard lek si pasojë shtimit të ardhurave. Realokimi i fondeve do të bëhet për shkak të riorganizimit të disa ministrive. Komisioni i Ekonomisë i dha dritën një shile ndryshimeve në buxhetin e shtetit për vitin 2024. Tashmë buxheti i rishikuar pritet të kalojë në parlament në seancën e radhës. Kreu i Komisionit të Ekonomisë sqaroi se mbledhja radhës do të bëhet fizikisht. Një pjesë e kolegëve deputet kishin programuar takime në teren, kishin dhe konfirmuar, për zhvillim të mbledhjes që besoj do të jetë e fundit të bëhen platformën Zoom, duke pritur me padurim që të vijojmë zhvillimin normal të mbledhjeve tani e tutje. Rishikimi i buxhetit u bë për shkak të riorganizimit të ministrive dhe rritjes së të ardhurave me gati 11 miliard lek, e ndikuar nga performanca pozitive e skemës së sigurimeve shoqërore. I janë 7.9 miliard lek që kanë rezultuar si tepric dhe janë arkëtuar në buxhet në një zë të veçantë. Relatorja Milva Ekonomi theksoi se pritshmëritë janë optimiste edhe për pjesën e mbetur të vitit. Arsyeja pse kemi këtë akt normativ lidhet me dy faktorë. Së pari, sepse ne kemi një lëvizje në strukturën e këshillit ministrave, është saktuar një ministri e re përgjegjëse për disa fusha, që merr aktivitete nga ministrit e tjera, dhe së dyti që parashikimet financiare për vitin 2023 kaluan mbi pritshmërit që buxheti i vitit 2024 ishte mbështetur dhe ishte kryer. Ndryshimet në buxhet parashikojnë një mbështetje të veçantë prej 4 miliard lekësh, edhe për fasonët në formën e një garancie sovrane. Ky sektor është ndër më të prekurit për shkak të dobësimit të euros.
ndryshoje jetën. Unë quhem Prima. Nuk jam thjesht një fabrikë. Jam më shumë se kaq. Unë mund të jem aty. Por mund të jem edhe këtu. Jam me ju në çdo moment të jetës tuaj. Në çdo shije tuaje. 25 vite që jetojmë çdo ditë së bashku. Prima, cilësia fillon nga gruri. Sa herë e keni parë këtë të ndodhë? Disa burra të fortë, duke e zgjidhur vetë se kush e paguan dëmin. Madje, edhe me ndihmën e fisit. Ja, njëri që e ka të zgjidhur problemin. Polica e sigurimit Kasko në Alpsik. Po po, me Alpsik jeto më i qetë dhe më i sigurt. Themi në Breaking News, ndërkohë që vijojmë me informacionet, një kamion goditi një post blok policie në Sevilla të Spanjës. 6 persona u mbën jetë në këtë ngjarje të rëndë, mes të cilëve 2 Dhe do ndalemi tani tek një zhvillim i fundit pasi ka detaje të reja sa i takon atentatit të vrasjes së Gentian Bejtës. Do t'lidhem drejt për këto informacione me Ervin Lekën. Ervin, të përshëndes, bëhet fjalë për dy persona të arrestuar, cilët janë dhe cili ka qenë roli i tyre? Ju përshëndes, në fakt policia e Tiranës pas një hetimi disa ditor ka mundur që të kap dy persona të dyshuar për sa i përket edhe vrasjes së Gentian Bejtës. Bëhet fjalë për arrestimin në flagrancë të Ilir Beqirit, i cili njihet edhe me emrin Ibrahim Diez dhe Mençollari, pra mbi emrin e tjetër, ka përdorur dy identitete, pra të tjera pikërisht Ilir Beqira, i cili është arrestuar nga ana e policisë pasi ka dyshime të forta se roli i tij është një nga ekzekutorët, një prej 4 ekzekutorëve të Gentian Bejtës. Ndërkohë ndaluar i tjetër është Edison Haxhiu, për shkak se të paktën sipas policisë, autorët pasi kanë ndjekur edhe automjetin tip Land Rover ngjyrë të zezë pas kryerjes së krimit, pra pas vrasjes së Gentian Bejtës, janë larguar me një automjet tip Golf ngjyrë të zezë dhe pa pjesën e targave në pjesën e pasme, dhe pikërisht ky automjet tip Golf rezulton të jetë në pronësi të Edison Haxhiu, të paktën sipas policisë, çka do të thotë pra dhe ai është arrestuar nga policia dhe dyshohet se është bashkëpunëtor në krim, ndërsa për sa i përket të arrestuarit Ilir Beqiraj, policia e implikon drejt për drejt duke thënë se mund të jetë një nga autorët. Ndërkohë pas një kontrolli në banesë, aty janë gjetur edhe armë, fishek dhe sende të tjera të jashtëligjshme, ndërkohë nga një nga pistoletat ishte i shkruar edhe emri Valter. Të paktën policia ka bërë edhe dinamikën se si kanë lëvizur autorët. Dyshohet se pra 3 ose 4 autor kanë ardhur me pjesën e Land Roverit në rrugën aksin që lidh fushkrujën me zonën e Kamzës dhe më pas janë futur ku kanë kryer edhe ekzekutimin në Larushk. Më pas janë larguar në drejtim të fshatit Hasan ku i kanë vendosur edhe flakën automjetit të përdorur në krim, ndërsa pikërisht me automjetin tip Golf, i cili pra është në pronësi të shtetasit të arrestuar, janë larguar në drejtim të fshatit Bubsh ku më pas kanë humbur edhe gjurmët. E gjithë dinamika në fakt është zbuluar nga hapja kamerave të sigurisë ku policia ka mundur që të zbartë të gjithë itinerarin që nga ardhja autorëve dhe kryerjen e vrasjes së Gentian Bejtës, si më pas edhe largimin e tyre pikërisht me këtë automjet, ku fal pra investigimi që ka bërë edhe policia e Tiranës ka mundur që të arrestoj dy shtetasit, pra Ilir Beqiraj dhe Edison Haxhiu. Të paktën për Ilir Beqirajin, që dyshohet se është edhe një nga autorët e kësaj vrasje të Gentian Bejtës, rëndojnë akuzat dhe dyshohet për veprat penale, mbajtje pa leje dhe prodhim i armëve, por edhe falsifikim të dokumenteve, për shkak se janë gjetur edhe disa dokumente të dyshuara të falsifikuar në banesë gjatë kontrollit të tij. Po më thuaj pak për këtë person, Ilir Beqiraj, që rezulton dhe me tjetër mbiemër Brahimi dhe Mançellari, çfarë rekordesh kriminale ka pasur? Çfarë është zbuluar nga policia? Ka qenë përfshirë në ngjarje të tjera?
Në fakt, policia po heton edhe për identitetet e tjera që përdorte për shkak se Ilir Beqira njej edhe me mbiemrin Brahimi apo Mençollari dhe pikërisht dyshohet si përfshirë në trafikun e drogve, por edhe veprat të tjera penale. Megjithatë, policia po bën një dinamik pra dhe hetime të tjera për të zbardhur nëse pikërisht Ilir Beqiraj, i cili të paktën sipas policisë është si autor i dyshuar dhe si person që ka marrë pjesë drejt për drejt në vrasjen e Gentian Betjas, mund të jetë implikuar në ngjarje të tjera kriminale të ndodhura të mëparshme. Megjithatë, policia ende nuk e ka një identitet pra të Ilir Beqirajt për sa i përket nëse është apo jo i përfshirë në ngjarje të tjera kriminale, por të paktën sipas edhe njoftimi që ka bërë, është implikuar në vrasjen e Gentian Betjat në pjesën e zonës së Larushkës. Po më thuaj pak, çfarë lidhjesh, konfliktesh kishte me Gentian Betjen Ilir Beqiraj? Cili ka qenë shkaku i këtij atentati dhe vrasjes së Gentianit? Në fakt, të paktën sipas asaj që kemi mësuar nga ana e policisë, dyshohet se Ilir Beqiraj është një person i paguar dhe dyshohet se është paguar pra nga persona të tretë për këtë kryer këtë ekzekutim, pasi ende nuk ka gjetur një motiv policia për që e lidh pikërisht autorin e dyshuar Ilir Beqiraj me vrasjen e Gentian Betjas. Sigurisht tashmë ai pritet që të merret në pyetje nga grupi hetimor që po merret pikërisht me vrasjen e Gentian Betjas në zonën në vilën e tij në Larush dhe pikërisht do të jetë pra dëshmi nëse do të pranoj apo jo të jap serime të tjera se për llogaritë të kujt mund të jetë kryer ky ekzekutim, sigurisht edhe për të dhënë emrat të tjerë të personave të tjerë që mund të jenë të përfshirë në këtë vrasje, pra pasi të paktën sipas hetimeve dyshohet se kanë qenë 4 persona, ku edhe në automjetin që u dogj u gjetën 4 kalashnikov të shkrumbuar. Ervin, më the që nga hetimet që ka bërë grupi hetimor ka rezultuar se është identifikuar shtetasi Ilir Beqiraj, është kapur nga kamerat e sigurisë dhe pse nuk janë kapur apo identifikuar edhe 3 autorët e dyshuar të tjerë, meqenëse më të 4 kanë qënë në këtë atentat. Në fakt, policia pra ka mundur të identifikoj automjetin me të cilën kanë lëvizur edhe autorët e dyshuar, pra automjetin tip Golf ngjyrë të zezë që më pas nga fshati Hasan ku dogj automjeti i parë i ka transportuar këtë autor në drejtim të zonës së Bubqit, pra pikërisht kanë qenë kamera që kanë kapur këtë automjet, por policia me gjurmë të tjera që kanë mundur që të gjenë apo edhe me hapjen e kamerave të sigurisë kanë mundur që të identifikojnë pikërisht të person dhe të paktën e implikojnë si të dyshuar në vrasjen e Gentian Betjas. Pra do të jenë hetimet, sigurisht po punohet edhe për kapjen e personave të tjerë që dyshohet se kanë qenë 4 persona, sigurisht edhe me dëshminë e të arrestuarit ditën e sotme për të zbardhur identitetet e të tjerëve. Ervin, faleminderit për gjitha këto informacione, nëse ka detaje të reja do të rilidhemi sërish bashkë. Ndërkohë do të vijojmë sërish lidhjet me kolegë për këto ngjarje kriminale në fakt. Do ndalemi pak tek vrasja në Shëngjin e Ardian Nikulajit, ku është arrestuar dhe ekstraduar në fakt pas arrestimit në Marokë, është ekstraduar në Shqipëri portugezi Ruben Sarajve, i cili është autori i dyshuar i këtij atentati. Do të lidhem për detaje me kolegun Gjergj Figuri nga Lezhë, pasi sot zhvillohet seanca, pasi Ruben Sarajve, avokati i tij, ka ndryshuar ka kërkuar ndryshimin e masës së sigurisë. Gjergj, të përshëndes. Çfarë ndodh sot në këtë seancë ku Ruben Sarajve, avokati i tij, ka kërkuar ndryshimin e masës së sigurisë? Vetëm në ditë më parë në fakt, prokuroria kishte vënë në dispozicion të avokatit mbrojtës të dyshorit kryesor për vrasjen e biznesmenit Ardian Nikulajit në Shëngjin, të gjithë dosjen e hetimeve të kryera prej tyre, ndërkohë që avokati kishte kërkuar në fakt dyshimin e masës së sigurisë së tij nga arrest në burg në detyrim paraqitje. Që në orën 10 në fakt në masën e rreth pasigurisë, ashtu si në çdo rast tjetër, kam arritur në gjykat Ruben Sarajve dhe vazhdon të jetë ende në shqyrtim çështja e tij, ndërkohë që ka një le të themi prezencë shtuar të policisë e cila po monitoron të gjithë gjykatën dhe ka rrethuar dhe nuk lejon në ato këtyre daljet e shumta në gjykat gjatë kohës që ai do të jetë prezant në këtë gjykat për të njohur me masën e sigurisë. Prokurora ka kërkuar vijimin e arrestit në burg për portugezin Ruben Sarajve, ndërkohë që për avokatin e tij nuk ka provat mjaftueshme që implikojnë klientin e tij dhe për këtë arsye ka kërkuar që
hetimet të zhvillohen me detyrim paraqitje për portugezin, pasi si pas ti, asë klienti Ruben Sagaiva nuk është i përfshirë në këtë vrasje dhe për këtë arsye ka kërkuar edhe ndryshimin e masës së sigurisë, por që sigurisht do të jetë sot gjykata Lezhës ajo që do të vendosë se çfarë do të ndodhë pikërisht me portugezin Ruben Sagaiva. Po tani më thuaj diçka Gjergj, përsa ku avokati ka pretendimin se klienti i tij në fakt autoritetet nuk kanë prova që i implikojnë. Nga ana tjetër, cilat janë provat dhe faktet që ka në dorë prokuroria që janë të pak kundërshtueshme? Në fakt prokuroria pa të sekuestruar motorin që mendohet është përdorur pikërisht për të largimin e autorit të vrasjes së biznesmenit Adem Kulej, që u qëtë më pas i helur në urat e lumit brin në fshatin Kakareqa, shpu si që janë edhe disa rrobat që si pas kuhrinës janë përftuar mostra të autorit të dyshuar të kse ngjarje, por edhe kamrat e sigurisë që kanë kapur hyre dalje, pikërisht të shtetasit portugez, por edhe të shtetasve anglez gjatë kësaj periudhe dhe monitorimit që si pas kuhrinës kanë bërë ata zones, janë disa nga provat në fakt që ka paraqitë prokuroria, ndërkohë që sipas tyre ka edhe të tjera prova, por që nuk janë bërë publike për shkak të rëndësisë së hetimit që ka kjo ngjarje, e për këtë arsye ka kërkuar edhe masën e arrestit më vonë. Por nga ana tjetër, avokatet që në fakt duhet të mbetën në ditën e parë kanë marrë gjithë dosjen përfundimtare të hetimit të kryer nga prokuroria, pas një anë orë dhe pritet edhe të këtë të këtë zonë e ditë në zonë e pikërisht për vërdimin të do të merë në dajti. Gjergj, faleminderit për raportimin edhe na bajtë përgjësuar në vijim në hapësirat informative me kolegët sa i takon prodhimit, se çfarë do të prodhoj kjo seancë, duke qënë se avokati kërkon lirin të klientit të ti Ruben Sarajva. Ne ndërkohë përfundojmë këtu breaking news me mua si por abitrin, por për çdo informacion, ju mjafton klikoni në faqen abcnews.al, ku me vetëm një klik përditësojeni me të reja dhe zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota. ABC News e gjeni edhe në Valter Radios në frekuencën 105 FM. Vetëm pas pak do t'jeni me hapësirën informative Shqipëria sot me kolegen Fabiola Hoxha, bashkëndajmë këtu, miru pafshim.